Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve. Këtu në Top Channel shohim zhvillimet kryesore. Më 2 mars, komuniteti musliman shqiptar do të zhvillojë zgjedhjet për kreun e këtij institucioni që grupon numrin më të madh të besimtarëve. Në garë është konfirmuar kreu aktual i komunitetit Skënder Bruçaj, por pritet që të sfidohet nga muftiu i Tiranës Ylli Gura dhe imami i Golemit. Edi Rama tha se qeveria e tij do të vijojë deri në fund të mandatit qeverisës. Kryeministri akuzoi opozitën duke thënë se sot në 2019 arrim në pikën që vendi të kërcënohet nga fantazmat e 1997-s për të shpëtuar Saliu drejtësisë apo Luli për të shpëtuar karrigen. Partia Demokratike ka marrë vendim që të nisë protesta të pandërprera çdo të njëjtë para selisë së kuvendit për të mos lejuar mbajtjen e mbledhjeve. Basha tha se sezoni protestave sapo ka nisur. Kreu i Partisë Demokratike mblodhi sot krerët lokal të partisë që drejton në funksion të organizimit të protestave. Ish kryetari i Bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika ka sërish probleme me drejtësinë. Prokuroria e ka marrë sërish si të pandehur ish kryebashkiakun e Vlorës së bashku me 7 punonjës të bashkisë që drejtonte. Arsyeja është se akuzohen për abuzim në dhënien me koncesion të parkimeve në qytetin e Vlorës për 15 vite. Koncesioni u dha kompanisë TIS së Park SHPK. Dimri është rikthyer sërish me temperatura të ulta dhe rreshje dëbore në juglindje dhe verilindje të vendit. Sot në mëngjes dëbora zbardhje dhe qytetin e Durrësit, ndërkohë që në verilindje problem është era e fortë e cila ka përmbysur kamionët. Qytetet shqiptare kanë infrastrukturë të vështirë për çdo kënd, por për personat para apo tetraplegjik kthehen në të pakalueshëm. Jeta mbi 4 rrota për këta persona është e vështirë sepse ata nuk kanë akses në transportin publik, në institucione apo edhe për të kaluar një trotuar. Më 2 mars, komuniteti musliman shqiptar do të zhvillojë zgjedhjet për kreun e këtij institucioni që grupon numrin më të madh të besimtarëve. Në garë është konfirmuar kreu aktual i komunitetit Skënder Bruçaj, por pritet që të sfidohet nga muftiu i Tiranës Ylli Gura dhe imami i Golemit. Ndjekim Muhamet Veliun. Komuniteti musliman i Shqipërisë më datë 2 mars do të zgjedhë kryetarin e ri. Kreu aktual Skënder Bruçaj do të kandidojë për një mandat të dytë. Deri tani, me sa shikojmë edhe me sa jam informuar edhe nga Komisioni i vlerësimit kandidaturave, është kryetari në detyrë, i cili është edhe kandidati natyrshëm për postin e kryetarit të Komunitetit Musliman të Shqipërisë. Përballë Skënder Bruçajt, për momentin i vetmi sfidant që ka dorëzuar aplikimin së bashku me platformën është imami i xhamisë së Golemit, Gëzim Abdi Shahu, i cili ka studiuar për teologji në Arabinë Saudite. Abdi Shahu është aktualisht edhe punonjës në KMSH. Kur kanë mbetur edhe 6 ditë nga mbyllja e afatit për dorëzimin e aplikimeve, Top Channel ka mësuar se edhe muftiu i Tiranës, Ylli Gura, me gjas mund të futet në garë. Janë 35 muftin nga e gjithë Shqipëria, 12 antarë të kryesisë së KMSH-s dhe 45 antarë të shoqërisë civile që me votë fshet zgjedhin kryetarin me një mandat 5 vjeçar. Sa herë që ka zgjedhje për kreun e komunitetit musliman shqiptar, ka një angazhim të fortë, por të padukshëm nga autoritetet shtetërore, posaçërisht nga shërbimi i inteligjencës shqiptare SHISH, po ashtu edhe nga Departamenti Antiterrorit në Policinë e Shtetit. Kjo me qëllimin final, që kreu muslimanëve shqiptar të vi nga rrallët e atyre që aplikojnë islamin tradicional dhe jo nga rrallët e atyre që kanë importuar nga lindja e mesme rryma që konsiderohen si radikale, herë dhe ekstremiste. Muhamet Veliu, Top Channel, Tiranë. Ky është Top Channel. Edi Rama tha se qeveria e tij do të vijojë deri në fund të mandatit qeverisës. Kryeministri akuzoi opozitën duke thënë se sot në 2019 arrim në pikën që vendi të kërcënohet nga fantazmat e 1997-s për të shpëtuar Saliu drejtësisë apo Luli për të shpëtuar karrigen. Ndjekim Indrit Marakun. Përpara përmjetarëve Edi Rama tregoi 3 arsyet për të cilat sipas tij opozita po përpiqet të rikthejë një skenar të ngjashëm atë të vitit 1997. Cili shqiptar me mend kokë mund të pranoj që sot në 2019 Shqipëria të kërcënohet nga fantazmat
e 1997-ës. Për çfarë? Për të shpëtuar Saliu drejtësisë, për të shpëtuar Luli Karrigën, sekretari i partisë, apo për të kthyer me kokë Mona në mes të tepsisë? Kryeministri pohoi se gjatë këtyre ditëve ka marrë mesazhe të shumta nga qytetarët që i kërkojnë të mos lëshojë pe. Unë s'kam asnjë pe në dorë për të lëshuar, unë kam një detyrë për të kryer, që është detyra që ma jep mua dhe na jep të gjithëve ne kontrata që kemi me shumicën e shqiptarëve. Të qeverisim deri kur të mbaroj mandati ynë dhe deri kur të kemi votat në parlament. Fenomene si korrupsioni dhe droga pohoi Rama nuk kanë munguar, por shton se opozita është e padenjë që të drejtojë gishtin e akuzës drejt tij. Na akuzoj ne, sikur erdhen këtu nga hëna. Jo sikur ishin bërë njësh me mint atje në Lazarat. E shinin arat edhe i ndanin parat bashkë me këta. Reforma drejtësi, tha Rama, është arsyeja e vërtet përse opozita ka braktisur institucionet. U formuan institucionet e para drejtësisë dhe po formohet dhe ajo prokuroria speciale kundër korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Ajo prokuroria speciale që ishte një nga arsyet kryesore pse këta nuk e donin reformën drejtësi. Pikërisht ndihmën e prokurorisë kërkoi dhe një qytetare që akuzoi me emra të përvetshëm ish zyrtarët e lartë të LSI-s deri në nivel ministri, për të cilët tha se i kanë kërkuar para në këmbim të një licence linjash autobusi. Në 2017, Sokol Dervishi ka marrë nga 2 persona 50 milion lek që ka shitur licenca tona. Çfarë kërkon zonja Moni, doktoresha? Akoma të na shkel me këmbë, zoti ma mori burrin. Moni ma mori linjën e autobusit. Sot kërkoj që u kthye prokuroria, t'i kthehet Ministrisë Transportit të shikojë licenca tona, që i ka marrë 50 milion Sokol Dervishi dhe bënte fushat. Barisha Qirit i kam shkuar dhe më thoshte, i thosha besoj se do të më besosh, hidh paran. Ku t'i gjenja zoti kryeministra ato para që unë t'i jep një për licencën, zoti Topalli, Ermal Topalli, ka marrë 5 milion për një linjë që na ka dhënë Këlqyr Tiranë. Partia Demokratike ka marrë vendim që të nisë protesta të pandërprera çdo të njëjtë para selisë së kuvendit për të mos lejuar mbajtjen e mbledhjeve. Basha tha se sezoni i protestave sapo ka nisur. Kreu i Partisë Demokratike mblodhi sot krerët lokal të partisë që drejton në funksion të organizimit të protestave. Partia Demokratike vendosi që të organizojë çdo të njëjtë protesta përpara godinës së parlamentit. Pas mbledhjes me kryetarët e degëve lokal, kreu i opozitës Lulzim Basha lajmëroi se protesta më e madhe do të organizohet në datën 16 mars me qëllim rrëzimin e Edi Ramës nga qeveria. Do të zhvillohet një tjetër protestë e madhe kombëtare me qëllim rrëzimin e uzurpuesit të qeverisë së Shqipërisë Edi Ramës, protesta e cila do të kenë për qëllim maksimalizimin e pjesëmarrjes qytetare, bashkimit qytetar dhe zemrimit qytetar për reagimin e papërgjegjshëm të klikës kriminale që është kapur duke vjedhur votat e shqiptarëve. Kreu i PD-s deklaroi se Edi Rama ka një plan për kapjen e zgjedhjeve të ardhshme vendore, ndaj kërkohet një qeveri tranzitore për zhvilluar zgjedhje të lira. Hapi që kemi hedhur tendën e kaluar nuk është pakthim vetëm për opozitën, por është pakthim edhe për Edi Ramën. Ne nuk do t'i lëmë as zgjedhje ardhshme, as fatin e shqiptarëve në dorë të narkomafjas që po përgatitet të blej zgjedhjet e ardhshme, sepse zgjedhjet e ardhshme me narkomafja dhe me madurën e Ballkanit nuk do të ketë. Ndërkaq analistët sugjerojnë se zgjidhja e krizës duhet të vijë nga dialogu. Ata propozojnë një takim të dytë, një krokodil 2, si takimi që ndodhi disa vite më parë në restorantin e njohur me emrin Krokodili në Strasburg. Analistët Roland Lami dhe Aleksandr Qipa e shikojnë zgjidhjen e ngërçit politik ku ka hyrë Shqipëria përmes një ndërmjetësimi nga ndërkombëtarët. Në këtë lloj pozicione që janë dy forcat politike që janë në kajet ekstreme të tyre, unë shoh të mundshëm vetëm një propozim apo një formulë që është Krokodili 2, i ngjashëm me atë të vitit 2010, ku faktori ndërkombëtar do të luajë një rol decisiv. Mendoj që vetëm ai ka rol në ditën e vazhdim për ta zgjidhur ngërçin. Nuk mund të zgjidhet kriza duke ecur në hullinë e konfliktit dhe antagonizmit të thellë radikal politik. Në Shqipëri është krijuar kultura, fatkeqësisht kultura e ndërhyrjes së faktorit ndërkombëtar. Pashmangshmërisht kësaj radhe nuk mund ta injorojmë.
Ndërsa Antona Bilekaj është i mendimit se zgjidhja duhet të vijë nga klasa politike shqiptare. Është një krizë e paprecedent që do të kërkojë një zgjidhje pa precedent. Nga ana tjetër, ka politikisht mund të shohim që Edi Rama nuk ka ndërmend të tërhiqet, do të qeverisë deri në 2021, nuk e gjen me vend të bëjë zgjedhje të parakohshme, ndërsa opozita nuk ka ndërmend të futet në asnjë parëzgjedhje me Edi Rama kryeministër. Prandaj kjo krizë është shumë e vështirë të zgjidhet dhe do të shihet në vazhdim se çfarë do të ndodhë me tërheqjen e palëve. Zgjidhja do të ishte një parlament i ri, sepse ndryshe nuk mund të vazhdohet me një parlament monopartiak. Por Bilekaj i druhet një përshkallëzimi të krizës politike. Precipitimi i situatës është krijimi një krize politike më të gjerë. Për shembull me bllokimin e pushtetit lokal, me ardhjen e zgjedhjeve lokale ku opozita nuk do të marrë pjesë. Pra do detyrohen të shtyhen zgjedhjet lokale. Kjo është precipitimi politik dhe nuk besoj që do të ketë radikalizim social, konflikt social për shkak të këtij konflikti politik. Një lajm për një draft marrëveshje me 22 pika po qarkullon me shpejtësi kryesisht në rrjetet sociale dhe në portale. Lajmi pretendon se ajo është marrëveshja që Kosova do të bëjë me Serbinë e që mund të nënshkruhet në verën e këtij viti. Ne pyetëm portalin nga Presheva dhe ata zyrtarisht thonë se lajmin e kishin gjetur në një koment në Facebook. Kjo shtyn dyshimet serioze se bëhet fjalë për një lajm fake në një moment të nxehtë të debatit për korrigjimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Po le të ndjekim çfarë shkruhej aty. Një portal nga Presheva publikoi pa cituar burime 22 pika për të cilat thotë se janë pikat kyçe të draft marrëveshjes së propozuar të traktatit të miqësisë dhe fqinjësisë së mirë me Serbisë dhe Kosovës me ndërmjetësimin e Shteteve Bashkuara të Amerikës, Rusisë dhe Francës. Lajmi u ripublikua në shumë media online në Kosovë dhe Serbi duke krijuar një përshtjellim të madh. Top Channel kontaktoi me gazetarin e këtij portali Zejni Dauti, i cili tha se ky nuk është një lajm i tyre, për status i një personi në Facebook, pa dhënë detajet se kujt. Megjithatë, ky lajm fake news apo i vërtet është përhapur me shpejtësi. Por çfarë thuhet në të dhe si është shpjeguar shkëmbimi i territoreve? Kufiri perëndimor mes dy shteteve është tër vija gjatësore e liçenit Ujman Gazivod. Nga ana kosovare në linjën Vitkovigje, Brnjak, Rezall, Kovač, Zubin Potok. Nga ana serbe pjesa mbi Zubin Potok deri në kufirin aktual. Në pikat e asaj që pretendohet nga media shqiptare në Preshev ka edhe një përcaktim edhe për Mitrovicën. Mitrovica bashkohet, merr statusin Free City me afat kohor prej 35 vjetësh, jo më shumë se 99 vjeçare dhe përfshin rrethin me kufijt, Zemanic, Drent, Seraj, Maxhere, Stari Tërg, Bajgor, Këqiri Madh, Koshutov, Zupçe. Administratori kryetari i qytetit është me presidium, një serb, një shqiptar dhe një i caktuar nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s me mandat 5 vjeçar. Qyteti ka edhe kuvendin e vet me 50 deputet të ndarë për gjysmë dhe 5 të huaj të caktuar nga administratori i huaj. Ndërsa Trepça merr status special me krijimin e konsorciumit të përbashkët nga kapitali amerikan, francez, rus, kinez për 99 vite në shfrytëzim. Nga kontributet 15% i ndahen Mitrovicës, 35% për Serbinë dhe 50% për buxhetin e Kosovës. Ky lajm ka prodhuar reagimet menjëhershme. Njëri prej udhëheqësve kryesor të UÇK-s, Bardhyl Mahmuti, ka thënë se dikush po manipulon me një hartë në të cilin pretendohet se Kosova fiton më shumë në një shkëmbim të mundshëm territoresh me Serbinë. Ne do të lidhemi tani direkt me Prishtinën, me studion e Top Channel atje për të biseduar me analistin Fisnik Halimi. Përshëndetje nga Tirana. Si shikoni ju këto lajme pas një burim serioz që tregojnë marrëveshje? Kemi të bëjmë thjesht me fake news apo ndonjë strategji që publiku në dy anët e kufirit ta përtyp para se të hidhet në diskutim marrëveshja e vërtet? Padyshim se kemi të bëjmë me një fake news në rastin e dokumentit i cili po qarkullon, sepse ky dokument thjesht shihet se është një dokument i prodhuar dhe pa adresë. Edhe pse është e pritshme që në ditët dhe muajt, javë dhe muajt në vijim, të kemi edhe dokumente të cilat nuk do të jenë fake news, të cilat do të do të jenë në funksion të asaj që të parapërgatisin publikun si në Kosovë ashtu
dhe në Serbi për atë që pritet të ndodhë, pra për vijen nga do të kalojnë kufit e ri në mes të Kosovës dhe Serbisë. Si mendoni ju në fakt, a është e mundshme një marrëveshje kaq ambicioze, pra me ndryshime kufish? Pa dyshim, marrëveshja është ambicioze, por është plotësisht e mundshme, sepse dy skenaret e tjerë të cilët do të mund të zgjidhin problemin shqiptaro-serb në Kosovë janë edhe më pak të mundshëm. Skenari I integrimit të serbëve në institucionet e Kosovës është pothuajse I pamundshëm. Skenari I invadimit ushtarak të Kosovës në veri të vendit po ashtu duket I pamundshëm në këtë periudhë, kështu që vetëm mundësi mbetet ndarja etnike mes të serbëve dhe shqiptarëve në Kosovë, po flasim për veriun e Kosovës dhe për jugun e Serbisë. Pastaj, pse është e mundshme marrëveshja e shkëmbimit të territorëve, është për arsye sepse ky territor është I shkëmbyer tashmë një herë. Pra në vitet 50-ta, Republika e Serbisë dhe krahina autonome atë kohë e Kosovës ka shkëmbyer pikërisht këto dy territore dhe pikërisht ajo marrëveshje do të mund të shërbente si një precedent dhe në anën tjetër është e mundur për një arsye shtesë sepse kufiri etnik mes serbëve dhe shqiptarëve si në veri të Kosovës ashtu edhe në jug të Serbisë është kufi etnik I pastër siloti dhe në aspektin teknik nuk do të mund të paraqiste as edhe një problem të vetëm. Sa I përket resurseve minerare, edhe ato janë në hartën e asaj Kosovës shqiptare, ndërsa sa I përket liçenit të ujmanit të shumë përfolurit, për atë do të mund të kishim disa zgjidhje të mundshme. Njëra ndërto besoj unë që do të jetë e bazuar në konventën për ujërat e ëmbla. Fisnik Halimi, faleminderit për komentet tuaja, drejt për drejt nga studio e Top Channel në Kosovë. Ish kryetari I Bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika ka sërish probleme me drejtësinë. Prokuroria e ka marrë sërish si të pandehur ish kryebashkiakun e Vlorës së bashku me 7 punonjës të bashkisë që drejtonte. Arsyeja është se akuzohen për abuzim në dhënien me koncesion të parkimeve në qytetin e Vlorës për 15 vite. Koncensioni u dha kompanisë TIS Park SHPK, ajo ishte regjistruar në shtetin Delaware në SBA dhe është thjesht një offshore. Ndjekim Anila Hoxha. Jo shumë larg zgjedhjeve lokale në vend, ish kryetarit të Bashkisë Vlorë Shpëtim Gjika I hapen sërish probleme me drejtësinë. Prokuroria e Vlorës e ka dërguar sërish të pandehur në gjykatë Shpëtim Gjikën për dyshimet se ai ka shpërdoruar detyrën gjatë kohës që mbante detyrën e kryebashkiakut. Siç dyshon prokuroria, Gjika bashkë me 7 punonjës të tjerë të bashkisë kanë shkelur ligjin gjatë dhënies me koncesion për parkimet me pagesë në 24 rrugë në qytetin e Vlorës. Siç parashikoi në kontratë, duke nisur që nga 2015-a, për 15 vitet e ardhshme, qytetarët duhet të paguanin 50 lekë për çdo orë parkimi, ndërsa bashkia do të merrte 10 milion lekë për çdo vit nga kompania private. Dhënia me koncesion një firme që kishte adresën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u miratua në unanimitet nga Këshilli Bashkiak, por I menjëhershëm ishte reagimi I qytetarëve, të cilët në formë proteste kundërshtuan hapur bllokimin e automjeteve të tyre, duke sjellë tërheqjen e kompanisë, e cila ka paditur Bashkinë e Vlorës në gjykatën e arbitrazhit. Por prokuroria dyshon se përfshirja në kontratë e detyrimit të Bashkisë së Vlorës për t'i paguar kompanisë së paku $20 milion në rast të ndërprerjes së kontratës ka shkaktuar dëm ekonomik. Nga ana tjetër, ish kryetari I Bashkisë së Vlorës I pyetur nga prokurorët për këtë fakt, I ka hedhur poshtë qëndrimet e akuzës, pasi sipas tij nuk ka vepër penale, për sa kohë nuk ka dëm ekonomik. Rënja e temperaturave ka sjellë rreshje dëbore në veri dhe në jug të vendit, sot në mëngjes u zbardhë dhe qyteti I Durrësit. Ndërsa temperaturat kanë rënë ndjeshëm e do vijojnë të tilla. Ndjekim Kristi Gonga. Ditët e ngrohta me diell u kanë lënë vend rreshjeve të dëborës këtë fundjavë. Jemi ndalur në qytetin bregdetar të Durrësit pasi mëngjesin e së shtunës ky qytet është zgjuar nga rreshjet e dëborës. Për shkak të rënies së temperaturave gjatë natës, Durrësi është përfshirë nga dëbora duke shnuar kështu borën e parë për këtë sezon dimëror. Flokët e borës kur bien janë shumë të bukura. Mua më pëlqen të luaj me topa bore me shokët. Nuk ka shkrit, ka andi lart.
Teksa shenjat e mbetura të flokëve të borës në Durrës kanë ngelur në gjethet e pemëve apo mbi çati, dëbora në qarkun e Korçës ka arritur deri në 10 cm. Rrugët në pikat turistike të Dardhës dhe Voskopojës kalohen me zinxhir. Me zinxhir këshillohet të qarkullohet edhe në qafën e qarit. Në pikën kufitare të Kapshticës ka pasur rreshje dëbore, por qarkullimi bëhet normalisht. Edhe përmeti në orët e para të mëngjesit është zbardhur nga rreshjet e borës. Dëbor ka rënë edhe në qafën e Llogaras, por rreshjet kanë qenë të dobta dhe qarkullimi i mjeteve vijon normalisht. Rreshjet e dëborës në Buqis janë shoqëruar me erë të fortë dhe temperatura të ulta deri në -8 gradë Celsius. Situata ka nisur të vështirësohet në shumë rrugë nacionale dhe ato rurale, për shkak të erës së fortë dhe rreshjeve të dëborës. Për drejtuesit e automjeteve, situata është e vështirë në aksin nacional Qafe Buallit Fush Buqis, në vendin e quajtur Gurët e Skënderbeut, ku për shkak të erës së fortë dhe dëborës, kalimi është i vështirë. Si pasojë e motit të keq, disa zona kanë pasur vështirësi me furnizimin me energji, pasi shtyllat elektrike kanë rënë, duke krijuar shkuputje për disa orë të dritave. Kjo situatë pritet të vijojë deri ditën e hënë dhe më pas do të ketë një rritje të ndjeshme sërish të temperaturave. Ulja e temperaturave ka sjellë edhe erëra shumë të forta, veçanërisht në Lezhë dhe në luginën e Lumit Mat. Disa kamion janë përmbysur nga forca e erës, ndërsa janë dëmtuar edhe banesa atje. Siç raporton kolegja Kristiana Pemaj nga Lezhë, çatit e shtëpive kanë fluturuar në ajër. Erat e forta sollen njësër problematikash në rrethin e Lezhës. Një kamion i ngarkuar me polisterol u përmbys në rrugë mbi urën e Lumit Mat. Fatmirësisht nuk pati pasoja në njerëz. Nga erat e fuqishme, pati edhe dëmet e tjera në tabela dhe pemë gjatë autostradës Lezhë-Milot. Një familje përbër nga 8 antar ka shpëtuar mrekullisht në Lezhë, pasi erat u kanë prishur qatin, ndërsa ata po flinin. Ina friksose për na zënë qatia mëren, një mre po të nëndës, ka fillu era furt, kurse shkatrimi ka në mjesë në 70. 3 pjesë janë shkatruhe, kurse tjetra është e pa shkatruhe, po shkatrën deri më dërë, punë me ta. Ta që i bajnë thire, kriterit bashkis, i bajnë thire, si të në një muaj se në një familje me nevoj, se kina invalidi 22 vjeqe vojze në ratë, 8 vetë pa punë, 4 fëmijë kam në shkollë. Ndërko, në disa zonat e Lezhës, ka munges të energjisë elektrike. Një pjesë e mirë e qarkut të Lezhës ka qenë pa energji për shkak të dëmeve të mëdha që shkaktoi stuhia me erën e fortë. Ndërkohë që sot në zonën e ishull Lezhë, 2 persona mundën të shpëtohen nga flakët që përfshin një magazin ngjitur banesës së tyre. Flakët janë ndihmuar shumë nga era e fortë. Sipas institucioneve të para, mendohet se shkak i zjarrit mendohet se shkak i zjarrit ka qenë energjia elektrike, e cila gjatë gjithë ditës ka patur probleme atje. Kanë qenë banorët e zonës që u kanë ardhur në ndihmë 2 të moshuarve pasi kanë parë flakët, por e menjëhershme ka qenë edhe mbërritja e zjarfikësve, e cila ka bërë të mundur shuarjen e flakëve duke mos lejuar djegjen e banesës aty pranë. 2 të vdekur në Puk dyshohet pikërisht nga moti i keq. Erërat e forta sollën probleme të shumta edhe në vaun e Deës. Çati banesash janë shkatëruar, por edhe shumë ndërtime të lehta. Forca e erës ishte shumë e madhe dhe ka këputur edhe linjat e energjisë elektrike, ndërsa e ka bërë pothuajse të pakalueshme një urë metalike, duke u shkullur gjithë bazamentin e saj. Ndërsa në Bushat era e fortë i shkatroi serat e sapo mbjellën nga fermerët. Policia në Shkodër kërkon që drejtuesit e mjeteve të bëjnë kujdes sepse era e fortë vijon. Qytetet shqiptare kanë infrastrukturë të vështirë për çdo kënd, por për personat para apo tetraplegjik kthehen në të pakalueshme. Jeta mbi 4 rrota për këta persona është e vështirë sepse ata nuk kanë akses në transportin publik, në institucione apo edhe për të kaluar një trotuar. Sot do t'ju tregojmë historinë e një gruaje nga Durrësi, e cila jetën e saj e kalon në karrocën me të cilën lëviz.
Jeta mbi një karrocë me rrota nuk është as pak e lehtë për Adivian. Ajo është një vajzë tepër kurajoze dhe nuk dorëzohet lehtë, por barierat e shumta që hase bëjnë atë dhe personat e tjerë me aftësi të kufizuar të jenë plotësisht të varur nga të tjerët, veçanërisht nga familja. Për momentin janë institucionet që janë një nga problemet kryesore që ofrojnë shërbime për qytetarët dhe ne ndjehemi të përjashtuar nga këto shërbime. Po kështu është edhe prefektura, teatri, janë edhe institucionet arsimore. Transporti urban është një nga problemet kyçe që na privon për të lëvizur, për të patur një jetë të pavarur. Jo vetëm transporti publik, edhe ai taksi nuk ofron akses për ta. Transporti e kurudhor gjithashtu. Një person në karrocë me rrota nuk ka akses as për të tërhequr paratë e veta në bankomatet, të cilat janë vendosur në lartësi të paarritshme. Ndaj Adivian e gjen gjithnjë në mbrojtje të drejtave të saj dhe të personave para dhe tetraplegjik, shoqatën e të cilëve drejton prej disa vjetësh në qytetin e Durrësit. Aftësinë ma kufizon ambienti ku unë lëviz, ku unë jetoj. Barrierat që ekzistojnë në rrugë, në infrastrukturë, gjithandej më privojnë mua dhe më bëjnë me aftësi të kufizuar. Mimoza është gjithnjë pas një karroce. Ajo tregon se shpesh edhe rampat ekzistuese nuk janë në pjersinë e duhur. Sot nuk ja doli dot të ngjisë karrocën e djalit të saj Robertit, 32 vjeçar në rampën e institucionit kulturor në qendër të Durrësit. Dhe jo vetëm këtu, poliklinika e specialiteteve shëndetësore është një tjetër problem për të. Gjithë ajo të marrë këtu, futët, shko ke prefektura, kërkun, shko ke bashkia, asnjë gjë, shko ke poliklinika, që kemi të përditshmën. S'ka thot në gjithë, po çfarë të ngjez varta më për shkallëve. Adivia, Roberti dhe shumë të tjerë po ngrenë zërin për rritjen e aksesit në Bashkinë Durrës përmes përshtatjes arkitektonike të godinave publike dhe atyre të banimit, si dhe infrastrukturës rrugore, arsimore e shëndetësore, për të lehtësuar lëvizjet dhe marrjen e shërbimeve dhe nga personat me aftësi të kufizuara. Nuk ka shërbime pa aksesueshmëri. Prandaj ne po luftojmë për një shoqëri gjithëpërfshirëse. Prandaj po ngrem zërin që të bëjmë qytetin gjithëpërfshirës, që të kemi qytet për të gjithë. Sipas Instatit, në territorin e Bashkisë Durrës ka 11.883 persona me aftësi të kufizuara. Top Channel sjell sot për të gjithë emigrantët emisionin më të ri të titulluar Diaspora. Ky emision i kushtohet tërësisht emigrantëve shqiptar që jetojnë jashtë. Ata vetë do t'rregojnë historitë e tyre të vërteta. E veçanta e këtij programi është se do të transmetohet sonte në orën 20 me orën lokale këtu në Shqipëri në kanalin e YouTube në Top Channel. Diaspora në kanalin e YouTube. Diaspora, produksioni Top Channel, nis sonte në orën 20 transmetimin në kanalin e Top Channel. Diaspora është një program kushtuar shqiptarëve të thjeshtë që jetën e tyre e kanë ndërtuar në emigrim. Ky program i kushtohet atyre. Rrëfime nga shqiptarë që jetojnë prej vitesh në çdo vend të botës. Fillimet, vështirësitë dhe si kanë arritur sot të jenë sipërmarrës apo të punojnë në administrata shtetërore. Unë quhem Eduard Alia, jam nga Puka. Diaspora nis me rrëfimin e shqiptarit nga Puka, Eduard Alia, avokati i suksesshëm që punon në Londër dhe që ka themeluar jetën e profesionistëve shqiptar. Çdo javë shqiptar që jetojnë në të gjithë botën do të jenë pjesë e emisionit Diaspora, me rrëfime të sinqerta dhe si e shikojnë zhvillimin e Shqipërisë dhe përfshirjen e diasporës. Top Channel fton të gjithë shqiptarët jashtë vendit të bëhen pjesë e këtij projekti dhe të regjistrojnë të dhënat në formularin e posaçëm në websajtin e Top Channel. Top Channel, televizioni që bashkon të gjithë shqiptarët. Ndërsa sot në Dua të bëj të lumtur, Arbana Osmani do të na tregojë një histori që sjell emocione të forta. Një 41 vjeçar që nuk e ka njohur kurrë nënën e tij. Ajo u braktis në jetimore kur ishte vetëm 5 ditësh dhe sonte fal Dua të bëj të lumtur do të rigjej nënën e tij biologjike. Emisioni Dua të bëj të lumtur sjell sonte në mbrëmje një takim prindëror të pashikuar më parë. Historia prekse e djalit të braktisur në jetimore kur ishte vetëm 5 ditësh e që merr tjetër kthes fal programit Dua të bëj të lumtur. Jam e lumtur. Në edicionin e tij të tretë Dua të bëj të lumtur është programi me rekorde më të mëdha audience. Gjatë këtyre javëve të transmetimit, ai ka mbërthyer pas ekranit miliona shikues dhe ka marrë miliona klikime në YouTube. Me historitë më të diskutuara, emisioni ka bërë të lumtur shumë personazhe dhe ka dhuruar surpriza të jashtëzakonshme. Vendosa që siguroj një banesë, përkatësisht një apartament.
Ceremonia e çmimeve Oscar do të transmetohet të dielën në mesnatë në ekranin e Top Channel. Kolegja Jetona Koçibelli do të jetë në studio për